Kush fiton sot, a Kosova a Turqia? Inshallah fiton Kosova. Inshallah. Inshallah thum Kosova fiton. Ta ndëgjojnë bota. Se ekziston shtet, ha? A do e shifni lojën sot? A, si jo, duhet fitoj. E në ata duhet fitoj 2-3. Ose, nuk, jo, vlla, aman, gjo, unë gja më e shkoj, fejën e du. Turqia në tren vend vetë, aja Kosova, jam nonën kosovare. Për shqiptari, ku është? Për Kosovën. A do e shifni lojën? Po. Ku, keni organizu diçka, shkoni Jo, na, fshatit jemi, në s'kena. Kosova vetëm nëse nuk e shesën lojën. Mundet e ajo të ndodhë. Si jo, në sporti mo nuk është vetëm sport, është edhe politik. Ku do e shifni lojën? Shpi. Atmosferë familjare, më mirë, s'ka ku të shkoj. Turqia. Është pak më shpejt, më e fortë, më mirë. Me zemër ka jeni ju, ka Turqia, ka Kosova? Kosova. Ama nuk besoj. Jam i lumtur të fitoj, ama nuk besoj. Lojën do e shifni sot? Do e shifim. Ku? Ismet. Të shpia. Kosova normal. Kosova, Kosova. Lojën a do e shifni? Si jo? Ku do e shifni? Në shpi, ku t'jes? Në shpi. Unë në vetë futbollist kam qenë edhe jam për shqiptarë, ka do që janë. Kosova pa tjetër. A do e shifni lojën? Po, pa tjetër me zi e presim. Ku do e shifni? Në shpi besoj, me familje, me fëmijët, me krejt. Kosova dhe fitoj. Do të fitoj. Lojën a do e shifni? Në televizor, po. Si mendoni se do jetë rezultati përfundimtar? 2-1 për Kosovën.